pas gati 23 vite që ka jetuar atje. E ftojmë Anduena Nuredinin. Mirëmbrëma, dashur. Ju jemi mirëmbrëma. Se erdhe? Faleminderit, mirë se ju gjeta. Po do ka shumë bukur. Faleminderit që ke ardhur. Hajde, faleminderit. U gëzova shumë kur dëgjova për historinë tënde. Edhe sidomos në këtë periudhë që jemi në prag të fund vitit, edhe vazhdimisht dëgjojmë histori të ndryshme të trinjeve tonë, të qytetarëve të gjithë Kosovës që mezi po e presin këtë liberalizimin edhe ikjen që është në rregull fakti i liberalizimit për të shëtitur, për ta krijuar në shprehi të vizitojmë të afërmit tan, por jo që ta lëshojmë vendin. Dhe në fakt historia jote është ndryshe. Do ta shtjellojmë bashku pas kohë gjatë gjithë këtyre minutave. Do e nisim me atë përzgjedhjen që ti ke bërë për orientimin tënd profesional, që ka qenë fusha e infermierisë. Se zgjodhe pikrisht, është një trashëgimi që e ke pasur nga familja dikush më përpara, apo ka qenë zi dhe Po, dhe ajo është, nona është që 32 vite infermiere në Gjermani, por ashtu dhe tezja në Kosovë është doktoresh. Gjithmonë e këmë pasë si tezën, si nonën, si shemboj, në këtë drejtë. Po, unë gjithmonë jëmë kanë edhe se vogë, jëmë kanë gjithë me ndishme, me dhimshme, kam qenë gjithmonë person që kam pas qef gjithmonë mjë ndimu njerëzve, kur i këmë pa keqë, që që kom zgedhë këtë drejtëm për njerëz që ka nevojnë për ndimën. Nuk ka shumë infermiere, si do më që tash për lypen, gjithmonë kanë pas nevoj dhe i më kanë e gaqme. Po e këmë pa vetën, e këmë di gjithmonë që ka me shku ma largë, nuk e këmë lanë vetëm të infermierja, po e këmë kry tani njëherë infermierën dhe ja këmë njësë fakultetit dytë, për menaxhim shëndetësisë. Për menaxhim shëndetësisë. Hala nuk jam kry, kam edhe pak provime, po besoj që së shpejti do i kry edhe ato. A ke rastisë që në Gjermani, sa ke qenë të punosh edhe ta provosh veten edhe në këtë fush të menaxhimit shëndetësisë, apo është akoma në fazat e studimeve? Po, është akoma hala në fazat e studimeve, s'kam qenë hala, s'kam bërë praktikë të ndryshme në këtë drejtim, po gjithmonë e këmë pa vetën dikon manajt. Këmë pas qef gjithë me pa vetën në menagjime, më konë ma ma kërkuse prej vetës. Po të pjesa infermieris, si kanë qenë praktikat e tua, takimi, ajo prekja, ndështë ta, si të mos kur po thua që e dëshiran gjithmonë me qenë ndim të dikujt edhe mi u gjinë dikujt, si e ke përjetu, se të ndryshë është kur e prekë, po më duket atë moment. Më të vërtet, unë nga këmë fillu shumë e re me punu në këtë drejtëm, i kam pas 15 vjeqare kam qenë, kur ja këmë fillu me praktika në spital. U kanë pak një situatë pak më e ronë, se e re është pak ma një situatë nuk shë pacienta, së këmë pa kur pacienta për para të smut, që ka nevoj për ndimën, por jëmë shku gjithmonë dhe pse më kanë shumë e re, gjithmonë me një ndjenë shumë pozitive të shpia, që i këmë dimu dikujt, që këmë ba mirë, që i këmë ba dikën, më një sot shumë mirë, dhe edhi që ka pas nevoj, sidomës personat në mosh, më të vjetër, edhi që kam pas shumë nevoj për neve. Jam shku me një pozitivitet shumë në punë. A ka ndohë se të takosh edhe shqiptarë, se ndoshta mund të kënë qenë pacientë edhe jeni takuar aty pa e ditur se vini të dy prej Kosovës për shambull? Gjithmonë kemi pacienta, kemi pas pacienta prej Kosovë, prej Maqedonisë, prej Shqipërisë, po u kanë shumë një ndjenë mirë, kërë e këmë pa që një vendasi jemi, është ato, jam një gjithë mirë, dhe kam pas qef gjithë me afru edhe ma shumë. E këmë pas një, e këmë një vetën si shpe, kërë e këmë pa ato. Një jetë të tërë, të rritur, të shkolluar atje. Po. Që sigurisht ka ndikuar shumë edhe në formimin tënë, dhe ani pse të gjithë bashkëdhetarët tonë kujdesen që fëmijët të rritin me kulturat, me kulturën tonë, me traditën shqiptare, me gjuhën të cilën ti e ke për mrekulli, pavarësisht studimeve atje edhe jetesës në përgjithësi. Por që ka ndodhi? Unë gjithmoni më kanë edhe vogël, më kanë ngrejt gjithë Kosova.
Keni ardhë shpesh? Gjithë në kohën, po, jemi ardhë me familje, me mamin, babin, vlan dhe motrën, gjithmonë jemi ardhë nashta 4 herë në vjetë, okay. E kemi kalu pushime gjithë në Kosovë, ka qenë gjithë një kohë shumë e mirë, jom një gjithë këtu të shpia, jom një në Gjermani në shpe, po kur kam qenë këtu, jom një gjithë që jam të shpia, jom një ma pozitive, kam qenë me pa familjen, mm-hmm. atmosfera, si dhe mos verës që që pa në Kosovë për i një, u ka një ko gjithë e mirë. Edhe këm pas gjithë i këm thonë Muhammed mamë, kur të kry fakultetin, unë mu kemi më pa në Kosovë, po mu plëcu dëshira, gjithashtu edhe gjyshe që na ka ngre gjithë sa e ka bërë shumë për Kosovën, u ka në kryetari pensionista në Kosovë, mm-hmm. për që e... Si e pritë në fillim familja këtë? Ndështë ta në fillim ti e ke shprejve si dëshirë, por tashmë është, si që dhe ke thonë ti, your dream came true, të ka realizua në rajote dhe je këty me vazhdu jetën të anë në Kosovë. Fillim është, këm pas pak, këm kanë skeptike që shë reagojnë nana dhe babi, po kure kanë marrë veshë, këm edhe bashortin e këm njëftu këto në Kosovë, ju në kanë shumë pozitiv, ju në kanë shumë supportat matë mëdhaj që ju në pasë gjatë qësoj kohë. Unë jam që 5 vjetë me bashkëshortin, kemi pasë një lidhje në distancë, dhe i këm pasë shumë support. Bësej që ju në gëzuhë dhe haljama shumë, që ja këm qelë një derë në Kosovë, që thojnë, që ka një arsye ma shumë në ardhë në Kosovë, me vizitu Kosovën, ashtu edhe për modrën e vlanë. Jam shumë krenare që më kanë supportu. Lidhje në distancë për shumë vite. Për 5 vite gati. Po përse ata që i kam përjetu, mund të ndjejnë ato që për qëfar keni kalu edhe ju. Tashmë, ajo nuk është më, dhe keni heqë si pengesë për ju ajo. U gëzu bashkëshorti kur i tregove, ja bunën ai ceremoni kështu të matë madhe për vendimin tënë që po, unë do të kthehem në Kosovë dhe një do vazhdojmë jetën bashkë dhe profesionin e gjithë shka? Ceremonit i shka nuk ka pas, po u kam prej fillimit, më ka thonë, une fort nuk jam për në marë në Gjermani, këmë thonë, mos t'i gajdes, une menzis pras më ardhë. U kam shumë, normalisht që u kam një letësim për lidhjen tonë, që s'ka pas diskutime ma gjata për këtë temë, po, normalisht që ja këmë po qefin edhe ati. Përshuim edhe disa pëmje pralore me qujtë këtu të anduene si luse edhe një dasmë mjaftë të veçantë të bukur që nuk kalon pa marrë vëmendjen e rjetëve sociale edhe të gjithë përdëruesve të tyre. Si ndjeve në këtë natë që ju që keni provu, thuni që është shumë veçantë dhe pa diskutim që është e andrave t'juja. E vërtet është, e kom përjetu shumë emocionet mëdhaja, pozitive, dhe si qika që shionë gjithmonë, e kom pas andrë me pas një darë shumë të madhe, me fustana, me musafir shumë, u ka një, me të vërtet, një darë shumë fantastike. Kemi pas musafir prej kitë venëv, mbi 500 musafir, u kanë perfekt, u kanë zisë, s'kam fjallë, të i falin dërej vjerrive që s'ma kanë pritë për kur gjë, ma kanë ba andrën realitet, dhe po, jam shumë e lumëtur. Më vjen shumë mirë për këtë. Mirë, tani më jeta jote dhe tjetë pra njeri jote në zemrës, por largë prej atyre që të kam bë kjo që je sadë. E kishe të vështirë këtë kalimin e ndoshtatë ditëve të para, sepse familia vazhdan të jetë në Gjermani dhe ti ke marrë një vendem që të kthehesh në Kosovë për tjetu. Po, e vërtetër që u kanë fillim pak ma fështirë, sidomos për mu edhe mamin ka qenë pak një ko pak ma fështirë, po jo me adaptu edhe ata po vinë këgja si shpesh këtu në Kosovë, po më vizitojnë, dhone ka me mbra më shku shpesh në Gjermani, kështu që bëse që... Ka diçka që po të mungon nga përdiqëmëria jute e dikurshme në Gjermani? Përveç familjës, shuqnis, edhe punën ashta që e kom ba që ja kom njës shumë e re, jo, që
Jo, nuk e diçka që u ngrem u kthy prap në Gjermani. Ka më mirë se vende. Ti lejon të dash në tonë shme apo dhe prindrit me kthy. A ke marrë iniciativë me bind? Jan hala në punë, po nashta nuk i diet kohës, nashta më i mi kthy kënej, komplet edhe vllahën edhe motrën. Ishte shumë e bukur edhe në fakt më pundina shumë mirë që je një shembull i till që pavarësisht ne dim Kosova e ka të mirat, të këqijat e saj, po ka vështirësi. Në vende pune, ka vështirësi në çdo pjesë, sidomos me qenë se ti je duke studiuar edhe në profilin e menaxhimit të shëndetësisë, besoj e din sa ndryshe mund të jetë prej një shteti aq të fuqishëm si Gjermania në aspektin e rregullativ të shëndetësisë dhe gjithçka tjetër, por sa je gati me u përballë me këto sfida? Si do t'ja bësh me punën, me studimet, don që të angazhohesh diku më njëherë? Po, pa tjetër, kam edhe disa provime për mi kry, besoj që si vjetë 2024 të kam diplomën dhe jam e gashme me njëherë të ja filloj punës, po jam e qelë për shumë sana, jam shumë... Je hapun që shka të qëtë vinjet... Po, hapun për qëtë rrugë, po. Me pranu, sigurisht, të zë ishte ma mira që në ta shfrydzojmë anduenën në fushën të cilën ajo ka studiuar edhe jam e bindur që do të kontribuaje shumë për vendin edhe sektorin e shëndetësisë ati ku e ke profilin. Duke qenë se shumë vite edhe i rritur jashtë, pavarësisht vizitave të shpeshta që ta që i keni pas në Kosovë. Dhe me thënë, gjdo herë, gjdo mundësi që i keni pasur, keni ardhë për të vizitu Kosovën edhe me kalu ko me familjarët e tjerë. Por qka është diçka që tashmë masi e vendosë ta mamë kështu, pa ndërprerje, qka është diçka që po të ngacmon dhe nuk po të pëlqenë qatë shumë, por nuk e ke vrejtë gjatë vizitave më përpara? Më i thëmë komunikacioni me vetur. Okej. Jo, se kur gjatë tjetër është perfekt, si se cili veni ka ato pozitivet dhe negativet e veta, asë Gjermania nuk është perfekt, kështë që e kom akceptu Kosovën me të mirat e të këshijat e veta, edhe toleraj edhe komunikacionin me vetur. Okej. Si janë punët me shoqrinë? Po besoj që gjatë shumë viteve ke kriju edhe shoqri atje. Jeni në kontakt, ke edhe shoqri këtu që ndoshtë të ndër vite, mund t'i kesh kryuar, si e me këtë pjesë në raportit shoqror? Po, e kam një shoqë në ngushtë në Gjermani që ka ardhë dhe me vizitu në Kosovë, aja vetë është turke, o ardhë edhe për darësëm këtu, që shpresoj që këna mi majtë lidhjet normalisht gjithmonë, sëherë të mujmë. Po, dhe këtu kam disa, mas këty në vitëv, kom mujtë me bashkë shoqni, me dalë bashkë, po, shumë më pëlqenë. Okej, kështu që qenë ke në regull? Jo, super. Okej, unë për fond, Anduena, dua që të kërkoj, edhe pse në fakt gjitha këtu përgjigjet sinqirta të jetës të ndër reale janë mesazh për të gjithë shikuesit e sidomos për këta të rinjë të cilat e fola më herët, më zëpërsëritën, për dua që të jetë një mesazh direkt. Qka do ju thoje të gjithë të rinjëve të cilat duan të alqojnë vendin? Muj me thonë që me provu është gjithë mirë me provu të qka të re, po jam shumë e sigur që së shpejti kanë më këthy prapë në vendin e tyre në Kosovë, sepse kanë me pa që nuk është Gjermania është që kanë mëndu dheri tash, po jam shumë pozitive edhe me shku me provu vendin e ri, nuk ka lidhje, me shku me provu punën e ri, me mbledhe eksperienca, me punun veti, po jam e sigur që do këthejnë së shpejti dhe kanë me pa që Kosova është vendi tyre i duhur. Me Adreon, si Adreon dhe njësia që tjepë. Kështë shumë knaci që të takova, që njofta një vajtë si te, po më vjenë shumë mirë për sukseset e tua, dhe uroj që të kesh një jetë të lumëtur me bashkëshortin dhe të prifte më bara. Faleminderit shumë dhe prej juve, faleminderit. Me Anduenën këtu, unë prej ku jam ullur, do ju them, ka e pa që një vikend shumë të bukur të gjithë ju. Faleminderit që në shoqëruar me studio në diri sot dhe gjatë gjithë javës. A të vëja vazhdo në të ju sjellë programet të bukura gjatë vikendit.